Në pjesën e fundit e emisionit do të dalim jashtë studios, ku kemi takuar një djalë të verbër që do na tregoj vështirësitë që e ka përballur jeta. Bashkë do të shihemi sërish nesër në orën 17:50. Alban Hoxha është një djalë 27 vjeç që jeton në Tiranë me familjen e tij. Që nga lindja, Albani nuk ka parë kur një rezedilli të kalojë në sytë e tij. Takimi me Albanin është shumë interesant dhe i ngrohtë. Ai vjen i shoqëruar nga babai dhe është shumë i emocionuar për të na treguar para kamerës jetën e tij. Alban, në pjesën më të madhe të kohës unë të kam parë gjithmonë që shoqëron babait, tani në disa momente do të shoqëroj unë. Do bëjmë një ecje bashkë për të më treguar diçka më tepër për veten. Mund të bësh një prezantim të shkurtër? Po, atëherë unë jam Alban Hoxha. Unë jam 27 vjeç. Shikimi im është nuk është i plotë. Gjithashtu, unë studimet kam nisur në shkollën që është për personat e verbër, në institutin e nxehtëve që nuk shikojnë Ramazan Kabashi. Më vonë kam studuar në shkollën e mesme gjuhë të huaja Asim Vokshi. Pastaj për çfarë ke studuar? Çfarë gjuhë? Për italisht-anglisht. Më vonë, bachelorin kam filluar tek shkencat sociale, te fakulteti shkencave sociale dhe shkenca politike. Pa. Gjithashtu kam tani jam duke studuar një master qeverisje publike vendore në po në atë fakultet. Alban, më the që shikimi jot është mungesë të plot, po. Në mungesë të plot. Po, unë kam lindur. Si ka qenë ke lindur i verbër? Po. Mund të më tregosh për jetimin, domethënë sidomos kur je fëmijë, domethënë është një përballje e mërshtme. Kur e kam mësuar. Emocion për jetimin ka qenë mjaft i madh. Nuk në fillim dihet që nuk është përballuar, por ja kemi dalë me aq mundësi sa ka qenë. Që të mësohemi. Gjithashtu, unë kam dhe një vla pa, që nuk shikon. Edhe vla i po të njëjtën gjë? Po, e njëjta diagnozë. Në familjen tua janë dy pjestari, e ti dhe vla i që... Nuk shikojmë. Nuk shikone. Po. Absolutisht që familja është mbështetja më e madhe dhe po, këtë nuk e vim diskutim, por natyrisht që mund të them që është dhe një sakrificë e madhe nga ana prindërve. Po, po. Ma e sa të pash gjatë gjithë kohës i shoqëruar nga babai. Po. Babai është ai që personi që na ndihmon më shumë si mua dhe vllai. Gjithashtu ai është shtylla e shtëpisë. Edhe gjendet kudo që ne na duhet për çdo problem. Atëherë do ulemi diku. Mua më thesh para që kohën e lirë kalon dhe me miqtë to. Në një kafe, tash ne ulemi diku zyrës se jemi në kafe bash. Do të ndihmoj? Po më. Vetëm ec pak mbrapa. Opa, ulo. Opa. Okej. Okay. Oh, te ky stoli këtu. Kemi çka kam çon, kam çu. Ke qenë dhe herë tjera. Po. Okej. Okay. Më trego pak për familjen tënde, edhe pak për përditshmërinë. Për atëherë familja ime përbëhet nga pesë antar, prindrit, vllai im dhe motra. Paktën edhe motrën e kemi një pjesë mbështetëse. Motra për fat të mirë ka shikim të plot. Nuk ka asnjë problem në lidhje me këtë. Gjithashtu përditshmëria ime është studimi, qëndrimi dhe përdorimi internetit, shkollë, kafe me miqtë e mi, e të tjera. Gjatë gjithë kohës je me babajnë? Po. A ju qënë dhe në shkollë dhe më the që dhe vlaj është në shkollë? Po, dhe vlaj është në shkollë. Vlaj është 2 vjetë më i vogël se unë. Për pjesën e fëmirisë, çfarë mund të më thuash? Sa e vështirë ka qënë për ty? Fëmiria, sa e vështirë. Për fëmirin, në fakt, për jetimet e mija kanë qënë të mëdha, sidomos kur kam mësuar këtë problem. Nuk, fillim nuk kuptonim se që ishte këtë problem, dihet se... Gjithashtu, në parë kam pas qënë dhe diskriminimi, por akoma, po thuj se nuk është
nuk është ulur diskriminimi për personat të verbër. Po. Gjithashtu infrastruktura që ne jemi këtu, ne po kalonim bashk. Para se të kalojmë te kjo pjesa, mund të më thuash pse mund të diskriminohesh për çfarë? Po. Nëse më thua dot një rast? Po, mund të diskriminohesh kur vetëm në një zyrë ose kur je në rrugë, mund të përdoren fjalë banale për një person të verbër. Alban, ka diçka tjetër që do dohet më thoje për përvojën tënde, për vështirësitë në jetën tënde? Normalisht nuk është si një jetë normale, ka shumë. Një ndër vështirësitë më të mëdha, për shembull, është që unë baba im ngelet dhe pa punë për shkak se duhet të shoqëroj mua dhe vëllain tim. Pse ndodh kjo? Mm-hmm. Kjo ndodh sepse edhe ndihma që na jep shteti, kempi, është mjaft i papërballueshëm për t'ia dalë. Për të mund të thuash sa është tarifa mujore që merr? Po, është 113.000 lekë, por prap është e vogël në krahasim me shpenzimet mujore që neve duhet bëjmë. Ushqime, mjetet që na duhen, shkollore e të tjera. Okej, ne tani do lëvizim nga këtu dhe do shkojmë për të prekur një tjetër problematikë që e tham pak më përpara, po ta shikojmë më konkretisht. Po. Bashkë me Albanin dhe babain e tij, i drejtohemi një pjesë tjetër të qytetit. Ora shënon 14 dhe Albani duhet të ulet në auditorin e fakultetit. Alban, po. Pjesë e përditshmërisë tënde janë edhe studimet. Ti je student në Fakultetin e Shkencave Sociale po, për degën Master Qeverisje Vendore Publike. Mund të më thuash diçka sa herë në javë vjen në shkollë? Po, unë vi rreth 3-4 herë në javë. Problemet janë të shumta në arsim, janë e lartë, si për shembull infrastruktura, ku unë kam të pamundur të vi pa ndihmën e një shoqëruesi në shkollë. Gjithashtu problem tjetër është numri klasave. Unë mendoj se një mënyrë e mirë për të aksesuar ne klasat dhe për të ditur se në cilën klas duhet të po shkojmë, do ishte që të në dyer të shënohej dhe në shkrimin Braille, përveç shkrimit të zakonshëm që lexojmë të gjithë, të shkruaj numri klasës dhe në shkrimin Braille, që është i për personat e verbër. Për të kaluar tek një pjesë tjetër, normalisht ti po arsimohesh, jeni po ndjek studimet e masterit, po kjo nuk kërkon vetëm kohë, po kërkon edhe një angazhim financiar, apo jo? Po, kosto. Mund të thuash diçka, çfarë lehtësirash keni ju, sa është tarifa? Po, kostoja për ne është mjaft e madhe. Masteri në vend që të ishte 100% pa që mos paguani tas. Mos të paguani. Jo. Është 50% me pagesë. Gjithashtu, kosto për ne është dhe janë dhe librat. Ato kushtojnë, por unë mendoj që një mënyrë e mirë për aksesueshmërinë tonë do ishte që universiteti na i jepte librat me email. Pa. Kjo është një mënyrë në base në përmjet teknologjisë që dhe ju mund të... Po, në përmjet teknologjisë avancuar që ne përdorim, do të ishte mirë që pse jo të përdornim... Ka programet veçanta, apo jo? Me e-mail, po. Po, deri tani si ja ke bërë? Deri tani duke i blerë, dhe ne i lexoj dhe familjarët. Doja të shtoja edhe diçka, pavarësisht se ligjin 8098 që është statusi për personat e verbër, ju takon që të kenë arsim, falas dhe aksesueshmëri të plot, ne nuk e kemi këtë gjë, pasi mos përputhja e ligjit 8098 me ligjin e arsimit të lartë 80-2015, na
ndëshkon ne dhe ne jemi të detyruar të paguajmë tarifa. Do mbarosh studimet? Po. Dhe shpresoj që si e mendon se do çfarë do të ndodhi më pas me të ardhmen tënde? Mendon për një mundësi punësimi, sa të vështirë shikon apo po, si mendon që do të jetë? Në fakt këtu në Shqipëri është shumë e vështirë për personat e verbër që të punësohen. Mm-hmm. Ka një nen të veçantë për personat me aftësi të kufizuara ku thot 1 në 49 persona, një duhet të jetë person me aftësi të kufizuara. Por ky nen për fat të keq këtu nuk zbatohet. Albani na shoqëron në qendër të Tiranës. Aty u ka një vizim me ngjyrë të verdhë, pikërisht për njerëzit e verbër, por që fatkeqësisht nuk funksionon. Alban, do ecim drejt dhe fiks tek vendi ku po ecën ti, është ky vizim me të verdhë. Do ma shpjegosh, po tash kjo ka ikë dhe verdhë nuk është më, po? Çon si ka, po të funksionon dhe do ishte më ndryshe. Po ja, i ka vizat me ti e dallon nga vizat. Këmbët, po. Aha. Kjo të ndihmon për të kuptuar dhe nga do ecësh. Po, në fakt këtu mund të shkosh drej me i far vendi. Po. Por prap është goxha e vështirë të ecësh vetëm. Mhm. Ja ne mund ta provojmë okay. Tani. Mund të ecësh deri diku. Por prap nuk e kupton se ku po shkon, pasi ne nuk kemi të trajnuar për të përdorur shkopin e bardh. Për çfarë shërben shkopi i bardh? Shkopi i bardh shërben për të orientuar një person i verbër. Në të tilla rrugë, për shembull që janë si kjo që po ecim tani apo në çdo lloj rruge? Në sidomos në shumë rrugë. Por më shumë te këto rrugë që të çojnë drejt destinacionit. Si këto, si kjo, duhet ketë shumë rrugë në Tiranë, por për fat të keq, nuk ka. Ja, tani e humbëm këtë. E humbëm, yes. Po, se ishte një kanal. Ta shik tu je prapë të verdha. Po. Okej, okay. Mund të ecësh. Alban, mbase bashkë nuk i kemi thënë do të gjitha, po një besoj një pjesë të gjërave e thamë, vështirësit, jetën tënde. Kemi thënë pak a shumë shumicat e probleme, problematikave të shumta që kanë personat e verbër. Do një thirrje, do një gjë tjetër që do ta përmendësh dhe ta mbyllim këtë pjesë bashkë? Bëj thirrje institucioneve që të merren më shumë me problematikat e personave me aftësi të kufizuara dhe të zbatojnë ligjet që kanë të bëjnë për këta persona. Mm-hmm. Okej, unë të falenderoj shumë që ishe pjesë e emisionit tonë. Faleminderit dhe ju. Për gjithkohën që më dedikove dhe realisht mësova shumë gjëra. Ju falenderoj dhe unë ju dhe ju uroj gjithë të mirat. Shpresoj që të bëhemi dhe kolegë më vonë. Më the që e kishe ëndër televizionin, apo jo? Më pëlqen shumë ta uroj me zemër, po kishe më tepër radio. Radio, po. Ta uroj me zemër që radio të bëhet pjesë e jetës tënde. Ju falenderoj shumë, ju uroj gjithë të mira. Faleminderit shumë.